Djetëra maturantë në shenjë proteste kunder testit të gjuhës dhe letërsis janë bledhur sot para Ministrisë e Arsimit dhe Sporteve. Protestuesit janë shpreur se pjesa e testit jo letrar ka problemet të shumëta. Si pas tyre pyetjet me alternativa ishin bini velin me shumë pyetje nuk ishin lidhje me tekstin dhe nuk testonin një uritona gjusore. Qelsi i përgjigjeve nga penalizon, shumica e nëzënsve janë të shkëllqyër dhe penalizohen për në universitet, thanë protestuesit. Ndërkaq maturantët i ka ndërguar një letër Ministrisë e Arsimit besimet e tyre, dërsa i kanë kërkuar tolerim në vlerësim, në letër thuet se pyetjet kanë qënë jashtë programit.